Për shkak të mjergullës së dendur, piloti i helikopterit Kobe Bryant kishte kërkuar nga akulla e kontrollit ta ndihmonin duke i dhënë një linjë të sigurt fluturimi pasi do t'ulej në kuot, duke qenë se shikueshmëria ishte e dobët. Por nga akulla e kontrollit komunikohet që në lartësinë e kërkuar nga piloti ishte e pamundur të ndiqej nëpërmjet radarëve. Komunikimet ndërpriten dhe kjo korrespondon me momentin e përplasjes së helikopterit. Ekipet e kërkimit dhe rikuperimit janë duke punuar pa orar. Do të duhen të paktën 5 ditë pune të mblidhen të gjitha elementet që mund të dëmtohen nga kushtet atmosferike, ndërsa do të duhen disa javë që të mblidhen provat e tjera si dhe të kuptohen shkaqet e përplasjes. Bryant e nisi fluturimin në orën 9:06 minuta të së dielës bashkë me vajzën e tij dhe miq të tjerë për të shkuar në një turnir basketbolli në orën 9:47 minuta. Një dëshmitar lajmëroi policinë për përplasjen e helikopterit. Fluturimet me helikopter të Bryant ishin të shpeshta pasi ai kishte dëshirë të shpenzonte sa më shumë kohë me familjen. Po humbja shumë kohë pasi bllokohesha në trafik. Në bordin e helikopterit Sikorski gjendeshin John Altobelli, një trajner bejsbolli, bashkë me gruan e tij dhe vajzën e tyre, që ishte shoqe skuadre me vajzën e Bryant, si dhe një tjetër shoqe bashkë me nënën e saj. Në Akademinë e Sportit Mamba në pronësi të Kobit, tronditja vazhdon të jetë e pranishme. I still can't.